Jo, më shpa me eftushë për kësë shumë shtresa me ullë që egziston në Evropë është në opozionistët. Që 13-13 në shtrejtua artikut asë njerë se rritë në zonët. Pa jo, më shpa më së përkon dima të tërkavës. Kështë, në komunaliat, jo, tatimet, jo, sene. Vëlla, duhet me majtjarën, a që e folë, si kryeministër duhet ato me realizua, jo me zhagit, për s'mi ma shtu poftin. Zhurinisat janë gjenë shumë të fështirë. E ata zdo dit dhe me realizuon. Ato pse? Pse ka thonë në spiri, tere ka 300-350 euro, mas pakte, ajo me ullëta. Më ndej s'jen edhe poftin nuk e fështi kroqen, dhe këj popraron Roma, i ngushton rrugë, këtë bota shkujnë me zhjënë rrugë, të i shkojnë i ngushton rrugë. E me shku me pritë të katedrale aty në Shijen, Di dhe Sen, kjo... Së është një? Penzija është e ligë, penzija ligë është, penzion e ligë. Për kurtin, më mërme në kurti është i mirë, për Kosovë. Mirë 200 evra, së është 250, ke bo po, në këqesin. Nuk është një këtu. Apo i përbaloni me gjithat shumë? Po përja dalë mi dhe qyf. Da kështë ndonë ma shumë i kështë mi marë, pa të kona jabë. 100%. Sa i kemi dhe qaqë. Po me ndoj që ashtu utash. Edhe duhet me konqishtë. Po s'ka pasë, po duhet me blej zhavërina e tjera tash. S'mun kejt me arme për me njerë. Tash a i ka honë në rëndësi që asaj dhe tash për atë rëndës kemi. E do tjerë që vjellen, po këllu vjell. A tjerë për pare kanë vjell. Krejta tash s'ka. Jo, së është e mjaftushme. Këndër e qmimeve që shionë, nuk është e mjaftushme. Apo e arrinimi përbalu gjithë ato... Shumë e vështërësi, ato shporta familjare shumë e vështërësi. Qmimet janë astronomike, si kënë përëndim, a rruga, si kënë me kënë në Afganistan. Pa, ja kanë donë keqë bre qeveri, se në këtina ja kanë donë ato qeveri të përparshme, ja kanë donë keqë. Budgetin e të në ta që të spëmunit për i herë kretë me i jasi. Jo mi knoqën me asi, por rrugat nuk i ka rritë. Nuk i ka rritë, atë përëntimin e rruga nuk e ka realizu. Pa i deole, po thëmë, për me një jetë ashtu mesatare, 800-900 euro. Penzionet jënë katastrofë. Katastrofë. Edhe asë severia, asë pia, kërkush për i mërë për dërë, penzionistët, katastrofë është. O kone folënë që me rritë në gjithka që 5-6 vjetë ka rritë kërgjë. Shumë keshë. Shpenzimet janë të mëdo. Na si penzionera pa duhet edhe barna me mërë, me vle. Shumë zërë me i përbalu e kështoj. Kjo është shumë katastrofa. Jo asë për ofer. Se pej 2017 i kemë qatë pension, asë një cenë së është rritë. Po sigurisht s'ka mbi këqyrje ndaj pensionerve, si interesojnë kërkuj pensionerët. Kanë punua, kanë vepruë, tash, bojnë që ka dojnë. Ja, asë për aferë. Shqyqër zotit, këmë tjera tarë, nëse për që ato, s'kësha mundës me dalë dhe i qitu. Që shumë me vogële e pensionit, po foli për kategorinë time, ishtë duhet me qenë 550, 560, e jo 260. Pensionierat, mas të shmorëve të kombit, mas lërtetarëve të liris, po dhe para tyne janë kontribusit e parë për këtë liri të Kosovës. Ata sot shkerin e përbuzën, janë tumët e të rritur, familjet e tyre, nipat e tyre, mesat e tyre, vujnë më rezistur në përshkodhën e për fakultete, sepse nuk kanë kur farë përkraje dhe kur farë autoriteti. Por vetëm botë, ande dhe hale akoma, asë një metelik, asë një cent, asë një dolar, që ju kanë ngrit poga e pensionistave. Vetëm shteti Kosovës dhe qeveria Kosovës nuk është interesu për këtë kategori të adhëtarve, të dëshmitarve, të përkrasve të lirisë,
dhe të shtetit kosovar kombëtar shqiptar. Është e përballueshme as një dit, shpenzimet një ditore për familjet e tyre, bile se plëtsojnë, si plëtsojnë shpenzimet, një ditore.